Kam sjell recetën e sitliaqit të pjekur në furrë në një përgatitje shumë të shpejtë, bëhet shumë i shijshëm. Besoj se kam ju pëlqy receta kur ta shihni videon në vazhdim. Filloj me përgatitjen e sitliaqit. Fillimisht mori morisin dhe e pastroj mirë, e hedhim në një kullojse. Unë oriz kam një gotë 120 ml. Këto masa janë të mjaftueshme për 1 litër me qumësht. Tash morim dhe loj mirë orizin. Kam bërë larjen e orizit, e kam shpërlar për disa herë dhe kam kulluar mirë. Orizi duhet jetë i kokrë së rrumbullak dhe në këtë mënyrë sitliaqja do del më e mirë, kurse kokër gjatë nuk do i del një pamje e bukur. Tash orizin e hedhim në një tenxhere të llojit që nuk nxehet dhe ja shtojmë 500 ml me ujë dhe i zim zjarrin në temperaturë mesatare. E zim orizin duke e përzier vazhdimisht derisa të shterret uji. Patjetër përzierja duhet bëhet vazhdimisht dhe tenxheria duhet jetë e llojit që nuk nxehet. Temperatura nuk guxon asesi të jetë e lartë, por mesatare. Orizi është duke u zier, jam duke e përzier vazhdimisht, ka fillu që kokra të rritet. Tash ja shtoj pak krip, dikon me maje të gishtave kam hedh këtu krip dhe ja shtoj dhe përsëri fillojmë që të bëjmë përzierjen. Kripën ja shtojmë që orizi mos ngjitet për ene. Ti rrije kokra ashtu si që duhet, mos t'i dëmtohet. Uji ka fillu që të shterret, si që vëreni kokra e orizit nuk është prishur, sepse i kam hedhur krip dhe tenxheria është e llojit që nuk ngjet, se për ndryshe do i dëmtohet forma. Tash ja shtojna qumshtin, gjithsej qumsht për këtë masa si që kam cek është 1 litër. Qofse përgatitni me qumësht fshati, shumë më i mirë do del sitliaqi. Tash e ulim temperaturën në temperaturë të ulët dhe masën e përzim mirë që orizi mos ngelet truça. Fitoj një masë, kështu, dhe në këtë temperaturë sitliaqin do e zijem për 40-50 minuta duke e përzier her pas here. Masa është zier dikun rreth 50 minuta, e kam përzier her pas here, vërehet dhe vetë se është zier kokra e orizit. Tash bëj përzierje. Pasi masa në tenxhere është zier mjaftueshëm, ne përgatisim masën për trashjen e lëngut. Në një enë shtojna 2 lugjellet mbushura plot me një sheste. Tash ja shtojna një vanilë sheqeri për aromë, e përzim masën. Shtojna 200 ml me qumsht dhe një të verdhë të vezës. Në fillim të hedh të verdhën e vezës dhe përzim pak, kështu. Dhe shtojna qumshtin. Qumshti patjetër duhet jetë i ftohtë. Dhe masën e përzim mirë gjersa ta fitojmë një masë të njëtrajtshme. Kam përzier mirë masën me anë të një piruni dhe masa është gati për ta shtuar në tenxhere. Ja shtoj masën e përgatitur më parë për trashjen e lëngut. Duhem ta shtoj të tërën. Dhe masën e përzina dhe kështu në të njëjtën temperaturë e zim për 10 minuta duke përzier vazhdimisht. Sitliaqin e kam zier për 10 minuta, por nëse nuk është trashur lëngu mjaftueshëm tek ju atë sa duhet, mund ta zini edhe për 2-3 minuta tjera. Tash ja shtojna sheqerin, gjithsej do ja shtojna në luggjelle me sheqer. Sheqeri gjithmonë shtohet sipas shijes. Ja shtoj, e përzim dhe e zim
masën dhe për 4-5 minuta tjera përsëri duke e përzier vazhdimisht. Dhe masa është gati që të largohet nga zjarri. Dhe masa është gati që të kalohet në për enët ku do bëjmë servimin. Unë kam zgjedhur këto enët nga qelçi, mund të hedhni në për enë porcelani apo tava dheu, varet nga dëshira juaj, kurse kjo lloj ëmbëlsirës asese nuk guxon që të hidhet në për enë plastike. Para se të filloni që ta hedhni në për enët për servim, e dhëzni furrën në temperaturë 250 gradë që të bëhet nxehja. Tash morim masën dhe e kalojmë në për enët, gjatë kohës që morim e përzijmë masën vazhdimisht, kështu, dhe e kalojmë në për enë. Kështu në këtë mënyrë i mbushim gjithë enët. Mund të shtoni gjeri në gryk, mund të vendosni më pak, varet të gjitha kjo është nga dëshira juaj. Vazhdojnë tutje në mënyrën e njëjtë. Gjithsej nga ajo mas kam fituar 6 pjata tilla nga 200 ml. Tash i marr dhe i vendosin një tepsi. Siç e kam thënë edhe në fillim, mund të përgatiten në çdo lloj enësh, mirëpo nëse i përgatitni nëpër tava të dhejut, atëherë nuk keni nevojë që t'i vendosni kështu dhe t'ju hedhni ujë, por mund të bëni pjekjen direkt. Kurse enët e qelçit dhe porcellanit patjetër duhet që të vendosen në tepsi dhe t'ju hedhet ujë val i nxehtë. Në tepsi ta shtojna 1 litër me ujë val i nxehtë. Shtojmë kështu. Dhe tepsien tash e fus në furrë nxehtë 250 gradë, kam nxjerr mirë furrën. Hekurin e shporetit e kam vendosur tek pjesa e sipërme e shporetit dhe në atë temperaturë do i lë që të pjekën diku rreth 10 minutave. Si t'liaçat i kam largu nga furra, tash i lëm kështu në tepsin derisa të ftohen plotësisht, njëkohësisht do ftohet dhe uji, dhe më pas do i fus në frigorifer tek flladhi dhe i lë të qëndrojnë për gjithë natën. Këtë mënyrë të dalin shumë të mira. Si t'liaçat i kam largu nga frigoriferi, kam lënë që të ftohet, sipër do ju shtoj pak arra të coptuara, mund t'i shtoni badem, lajthi, kanellë, varet nga dëshira, ose mund t'i leni ashtu siç janë, mirëpo do ja hedhi kështu arrat pak. Dhe sy t'liaçat janë gati për konsumim, ta largoj pak dhe ta shihni se si ka dalë. Vërtet ka dalë shumë e mirë, besoj se dhe shija ka për me qenë kështu e mirë sikurse edhe pamja. Gjithë ju motra që përgatisni në këtë mënyrë, këtë ëmbëlsirë të pjekur në furrë, ju bëft mirë. Ju falinderit që ndani kohë vazhdimisht për recetat e mia, jepni komente të bukura, mirëmbëjtje nga sofra shqiptare, deri në recetën e radhës.